Artangura është mjeshtër i aparatit fotografik. Qyteti im më frymëzon, nuk do të ndërroja me asnjë vend tjetër në botë, shprehet ai. Fotograf prej 15 vitesh në qytetin e Beratit, Artani e nis ditën me aparatin në dorë, duke shëtitur në çdo cep të qytetit të Gurt. Ky mjeshtër e përdor aparatin jo thjesht si një mjet në dorën e tij, por për të shpërfaqur imagjinatën. Ideja, ne jetojmë në një qytet shumë bukur, si Berati. Edhe vetë bukuria e këtij qyteti ndoshta të frymëzon për të bërë foto të bukura. Ato që desha unë vërtet të shprehja, e shpreha me anë të fotografisë, sepse fotografia është kapja e çastit momentit. Nëse ti Mëngjeset e Artanit janë aktive. Ai kërkon të fiksojë në foto që nga lindja e diellit e deri në perëndim, jo vetëm peizazhin, por edhe detaje. Një kalimtar, një fëmijë që vrapon, një të apasionuar pas një sporti dhe gjithçka që natyra përcjell. Angazhuar shumë me fëmijët. Kur shef që ti nxjerr diçka të bukur, kur shef që njerëzit kënaqen me punën tënde, atë të shtohet akoma shumë dëshira për ta vazhduar këtë punë. Fëmijët janë ata që na japin një kënaqësi shumë të veçantë. Pas një pune plot pasion në natyrë, i kthehet në studion e tij. Aty e pret një tjetër punë, sistemimi i gjithë fotove që ka mbledhur, detajimi dhe rregullimi i tyre dhe të ribjer në dashuri me qytetin e tij sërish, duke i parë ato.